Në shkollën e mes Mendoz Zakuçajupi në Tiranë është përruar klasa e parë inteligjente ku dhënia e mësimit do të kryhet përmes tabletave. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i Arsimit Lindita Nikolla ishin të parët që përruan këtë nismë, e cila pritet të çojë përpara teknologjinë në shkolla dhe të sjellë më shumë transparencë. Me një tablet në dorë, gjithsekush bëhet pjesë e një shoqërie, e një komuniteti të barabartësh. Pavarësisht nëse është në shkollën Andon Zaku Çajupi, mes Tiranës, apo nëse shkolla e ti është dyër larkë dhe nuk ka asë qati. Ne do të mundësojmë që i shkolla, i klasa, i lënda, të jetë një realitet në gjithë formimin tuaj, duke mundësuar që avantajet e teknologjisë, mjetet e teknologjisë, madje ato të më moderne të kohës fundit të jenë në përdorimin tua, jo thjesht dhe vetëm për të kënaqur ato aftësi që ju tashmë i keni të lundrimit në internet, por për të kthyer si një mjet rëndësishëm të formimit tuaj cilësor dhe jo vetëm në lëndën e informatikës, por në të gjitha lëndët. Mësuesit do të jenë të pajisur edhe me regjistrin elektronik i cili është programuar që çdo informacion mbi nxënësit ta ketë mësuesi por edhe prindi. Fal këtij sistemi dhe programeve që do të përfshihen brenda këtij sistemi, mamin me babin dhe marrin vesh në kohë reale, a jeni mësim, a si jeni mësim. Në momentin kur mësuesja dëshënoi notën në regjistrin e saj elektronik, nota do i dali mamit ose babit në celular. Këto janë gjëra që me thënë drejtën janë të këqija dhe teknologjisë. Nuk keni çfarë bëni, se s'mund t'i ketë teknologjia të gjitha të mira. Ministria e Arsimit po punon edhe për përmirësimin e kurrikulave në sistemin para universitar, të cilat janë edhe duke unifikuar me Kosovën.